Çafkov do rriqet, Andonov për një ditë ministër. Nesër votohet qeveria, LSDM do vendos për ministrat. Nisi vit i ri shkollor, problemet të trashëguara, më keq shkollat nga zonat e vërshuara. 380 kompani të dëmtuara nga vërshimet, oda ekonomike, qeveria nuk ka vlerësuar dëmet e tyre. Anullohet gjykimi për Bozhinovskin, gazetarët kërkojnë rastin ta merë prokuria publike speciale. Protesta për demarkacionin në Prishtinë. Ska kushte për votim, qeveria tërheq ligjin. Rreth 1000 emigrantë zbarkojnë në Itali, ushtria spanjolle i shpëtoi në brigjet e Libis. Kandidati republikan sërish me ide unike, Trump, murin e kufirit do ta financoj Meksika. Përforcohet Shkëndija, ku Gjezin prezantojnë 3 futbollistë nga Argentina. Përshëndetje të nderuar shikues, po ndiqni magazinën informative 21 Live News. Mitko Çafkov dha dorëheqje nga funksioni i ministrit të punëve të brendshme. Në vend të tij vjen profesori dhe njëherit edhe antar i lëvizjes së lëvizjes qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë. Megjithatë, ai këtë funksion do ta ushtrojë vetëm një ditë, sepse nesër në pozitën ministri i punëve të brendshme, si rezultat i marrëveshjes së fundit të përgjinës pritet të emërohet Oliver Spasovski, për të cilën pritet të vendosë LSDM. Ministri i punëve të brendshme Mitko Çafkov dha dorëheqje. Në vend të tij vjen profesori universitar dhe njëherit edhe aktivist i lëvizjes qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë, Oliver Andonov. Ky i fundit këtë funksion do ta ushtrojë vetëm një ditë, sepse nesër duhet të formohet dhe votohet qeveria kalimtare, e cila është rezultat e marrëveshjes politike mes 4 partive politike. Sipas kësaj marrëveshjeje politike, LSDM-ja do të udhëheqë me Ministrinë e Punëve të Brendshme, Ministrinë e Punës dhe Politikës Sociale, si dhe do të ketë zëvendës ministra shtesë për financa, bujqësi dhe shoqëri informatike dhe administratë. Për sonte është paralajmëruar mbledhje organeve partiake të LSDM-s, ku do të nominohen emrat për ministra dhe zëvendës ministra. Nga kjo parti, jo zyrtarisht mësohet se ish ministrat e qeverisë së parë kalimtare, Spasovski dhe Remenski, do të mbajnë pozitat e njëjta edhe në qeverinë e dytë kalimtare. Po ashtu edhe Aleksandar Kiracovski, Ljupço Nikolovski dhe Kire Naumov do të jenë sërish pjesë e qeverisë kalimtare të propozuar nga LSDM-ja. Mbrëmë është arritur marrëveshja, sot organet e LSDM-s do të vendosin rreth zgjedhjeve të kuadrove. Një ditë pas takimit të liderëve, ku arrit marrëveshja për datën e zgjedhjeve, lideri i VMRO DPMNE-s Nikola Gurevski nuk deshi të komentoj asgjë në lidhje me përbërjen e qeverisë kalimtare. Ju lutem, nëse mundet, sepse sot kam edhe ngjarje tjera. Por megjithatë, Gruevski mbrëm gjatë largimit nga takimi liderave, deklaroi se VMRO DPMNE-ja i pranon të gjitha kushtet dhe propozimet e LSDM-s, me qëllim që, siç thot, opozitat e mosket alibi për ikjen nga zgjedhjet. Ndryshe, sipas marrëveshjes, zgjedhjet janë paraprakt të mban më 11 dhjetor. E me caktimin e datës së zgjedhjeve, përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme dhe siguri të Bashkimit Evropian Federica Mogherini bashkë me Eurokomisarin për zgjerim Johannes Hahn përmes një kumtese të përbashkët e përshëndetën marrëveshjen që mbrëm në Shkup e arritën liderët e 4 partive politike, me që rast u dakorduan për mbajtjen e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare më 11 dhjetor të këtij viti. Hahn dhe Mogherini një herazi u bën thirrje partive politike që rrepsisht të respektojnë besueshmërinë e procesit zgjedhor që të ndërtohet qeveria e cila do të merret me reformat kyçe dhe do të punojë në interes të qytetarëve. Gjithashtu ata i bën thirrje partive të zbatojnë protestisht pjesën tjetër të marrëveshjes, duke përfshirë edhe reformat urgjente. E në vazën e këtyre zhvillimeve, ambasadori i ri i Bashkimit Evropian në Maqedoni Samuel Zhbogal prej sot filloi me punë në Shkup. Këtë mëngjes ai në profilin e tij në Twitter postoi fotografi duke hyrë në ambientet e delegacionit të Bashkimit Evropian me porosi, dita ime e parë punës. Ai nis misionin diplomatik në Shkup në prag të zgjedhjes së qeverisë së dytë kalimtare dhe pas shpalljes së zgjedhjeve të parakoshme. Pas marrëveshjes së arritur mbrëm, reaguan sot partitë e tjera politike. Kryetari i Lidhjes Demokratike Pavle Trajanov theksoi se partia e tyre është e gatshme për zgjedhje dhe se ajo ka përgatitur programin zgjedhor, ku janë të futura disa ide të organizatave qytetare që kanë përgatitur propozime urgjente për reforma demokratike. Kryetari i Lëvizjes
për reforma, Ziadin Sela, theksoj se pas shpaljes së zgjedhjeve 11 vjetori është rasti më i mirë për eliminimin e dy liderëve të partive, Ahmetit dhe Thaçit, nga skena politike. Kryetari Lëvizjes Besa, Bilal Kasami, në profilin e tij të Facebookut, ka theksuar se me shpaljen e zgjedhjeve më në fund, terrori dhe poshtërimi do të marrin fund dhe se po fillon një epokë e re, që si shkruan, epokë e ndryshimit, dhe se ndryshimi po vjen me besë. Ka reaguar në rrjetet sociale edhe nën kryetari unitetit Zulfi Adili, duke shkruar se 11 vjetori është shansi i mirë që qytetarët të gjitha ankesat të shëndrojnë në vota. Ndërsa shefi diplomacisë Maqedonisë dhe njëherët zëvendës kryeministër Nikola Popovski sot në Potsdam, në margjinë të një takimi jo formal të shefave të diplomacive të Organizatës për Siguri dhe Bashkëpunim në Evropë, ka biseduar me bashkëfolësit e tij për proceset e rointegrimeve pas marrëveshjes politike për zgjedhjet të jashtëzakonshme më 11 vjetor. Popovski pret nga OSBE, si organizat nën udhëheqjen e cilës punon edhe Odihr, do siguroj monitorim adekuat për zgjedhjet e ardhshme më 11 vjetor të këtij viti. Shpalja e zgjedhjeve ishte temë debati në Klik Plus. Përcaktimi i datës së zgjedhjeve nuk do të thotë se zgjidh përfundimisht krizën politike. Kjo është vlerësimi i analistëve të cilët debatuan më vonë. Pajtimi për datën e zgjedhjeve që nxorën katër liderët politik nuk duhet lexuar si përfundim të krizës politike. Të paktën kështu thanë mbrëm musafirët në Klik Plus, të cilët analizuan procesin e përgjinës. Për profesorin universitar Mersin Maksuti, përcaktimi i datës nuk është për duartrogitje sepse problemet nuk u zgjodhën, të paktën jo kriza e thellë politike. Si të metë të parë të pajtimit të liderëve, e sheh qeverinë kalimtare e cila nuk përfshin ekspertët e fushës, siç ishin pajtuar paraprakisht vetë liderët në përgjin. Po të ishte qeveri teknike, me siguri se gjërat do të shkonin drejtim tjetër. Kuptimin e asaj se qeveria, vetëm qeveria teknike ose një qeveri e mirëfillt ekspertëve, krejtësisht pavarura, që ka një bagazh profesional dhe një dije profesionale dhe një unë personal prapë atyre, do të mund të garantonin me të vërtet stabilizimin politik të këtij vendi. Ramadan Ramadani vlerëson se shtyrja e përsëritur e datës së zgjedhjeve pasqyron më së miri se sa komplekse është kriza politike. Ai shton se pika e marrëveshjes së përgjinës, ajo për media dhe tjetra për pastrimin e listës zgjedhore, u shoqëruan me shumë kontestime, por edhe ato morën dritje shile nga politika. Sidoqoftë me këllëfin, me gjetjen e këllëfit për këto dy çështje kontestuese, u hapën dyert për gjithë palët, domethënë që të jenë dakord që ajo që ishte e caktuar që në fillim, që kjo zgjidhje në një farë mënyre tranzitohet, do më thonë kapërcehet, nuk regulohet, po kapërcehet në fazë tjetër vetëm se në përmjet zgjidhje kredibile. Gazetari Fatos Rushiti tha se po shkohet në zgjidhje, pasi që kriza politike erdi si pasoje përgjimeve për aferat koruptive dhe abuzive të pushtetit. Nuk janë zgjidhje të mbirqera ligjore që do t'i shkonin për shtati regulimit sistemor a fatgjatë. Kjo është bërë për interesa politike, po him në zgjedhje për kalkulime politike, përgjësinë e mbajnë këto liderë që janë, që ofshin kualitativ apo jo, i metet vlerësoj populli. Marveshja e mbrëmjes së 31 gushtit u përmbyll pasi që liderët e katër palëve arritën të merën vesh edhe për datën e zgjedhjeve parlamentare, për zgjedhjen e kryeredaktores e televizionit publik Santa Girova dhe zgjedhjen e antarit të 5 të trupit ad hoc që mbrëm vonë u caktua Lulzim Haziri. E Komisioni i Përkohshëm për Monitorimin e Mediave me konsensus e zgjodhi Lulzim Hazirin për antar të 5 të tij. Kandidatura e tij u zgjodh në takimin e mbrëmshëm të liderëve të katër partive. Haziri theksoi se ai nuk ka aplikuar, por si duket kandidatura e tij ka qenë zgjidhja e vetme për të cilën partitë kanë mundur të dakordohen. Agjencia për Shërbime Audio dhe Audiovizuale bërë të ditur sot se nga nesër do të fillojë monitorimi i programit të televizioneve dhe radiove. Besoj se prezenca ime si me përvojë edhe në media edhe në sektorin civil do të jetë si një ndihmës për zgjedhjen
për krimin e një atmosfere pozitive brenda koalicionit. Nuk kam konkuruar, po kam qenë si duket zgjedhja më e pëlqyeshme dhe më e pranueshme për të gjitha palët biseduese përkatësisht në mesin e liderëve politik. Gjykata penale Shkupe 1 sot e shtiu gjykimin e gazetarit Zoran Bozhinovski, akuzuar në rastin spion. Arsyeja për shtyrjes, siç shpjegoi gjykata, si është për shkak se edhe pse gjykata themelore ka dorëzuar kërkesë në gjykatën e apelit në Shkup që ta dorëzojnë të gjitha provat në lidhje me lëndën, sipas gjykatës së deri më sot, kur edhe filloi gjykimi, gjykata e apelit ende nuk ka bërë një gjë të tillë. Sot shoqatat e gazetarëve protestuan para gjyqit dhe kërkuan që rastin e Bozhinovskit ta merr prokuria publike speciale. Në protestën organizuar për shlirimin e Bozhinovskit, gjykimit të cilit u shtye sot, kryetari i shoqatës e gazetarëve në Maqedoni, Naser Selmani, tha sot kemi ardhur para gjykatës së Shkupit të shprehim solidaritetin ton me gazetarin Zoran Bozhinovski, i cili 3 vjet i është nështruar për ndjekjes penale, për shkak të punës së tij si gazetar. Në një vend ku gazetarët arrestohen, atje është burgosur edhe liria e fjalës dhe liria e medias. Këto procese gjyqësore kanë për qëllim të ndëshkojnë gazetarët e padëgjueshëm dhe të disiplinojnë dhe të friksojnë të tjerat. Nuk jemi këtu për të bërë trysni mbi gjykatën dhe të themi se çfarë vendimesh duhet të marrin. Këtu jemi për të ngritur zërin kundër padrejtësisë. Përderisa gazetarët protestonin, gjykata penale në Shkup e shtyu gjykimin e gazetarit Zoran Bozhinovski, i akuzuar për rastin spion. Gjykatës i bëri me dije se edhe pse gjykata themelore ka dorëzuar kërkesë në gjykatën e apelit të dorëzojnë të gjitha provat në lidhje me rastin spion, deri më sot gjykata e apelit nuk e ka bërë këtë. Për këtë shkak urdhërova të mos sjellin fare Bozhinovskin në gjykatë sepse nuk ka kushte për mbajtjen e seancës gjyqësore, shpjegoi gjykatësi. Gazetarët të cilët protestuan kërkuan që rastin e Bozhinovskit ta marrë prokuroria publike speciale sepse, siç u tha në protest, kompetenca e tyre mbi këtë rast është e pakontestueshme. Avokati i tij Mile Petrovski shpjegoi se është gjykata ajo e cila do të vendosë për kompetencën e prokurorisë në këtë rast. Ako specialno të obvinitelstvo. Nëse prokuroria publike speciale kërkon bashkimin e lëndës dhe në rast se gjykata apelit të shfuqizon të rësisht ose pjesërisht lëndën spion, me kërkesat e akuzuarve në këtë lëndë, atëherë do të jetë mundur që lënda të bashkohet. Tani për tani në këtë fazë kjo gjë nuk është e mundur. Në rastin spion janë të akuzuar 19 persona të cilët akuzohen për shoqërim kriminal, për spionim dhe shantazh. Në këtë rast po gjykohen pjesëtarët të tanishëm dhe të mëparshëm nga inteligjenca ushtarake dhe civile, policë të mëhershëm, ish drejtori i drejtorisë së luftës kundër larjes së parave dhe ish shefi i kabinetit të kryetarit të kuvendit. Ndërta është edhe gazetari Zoran Bozhinovski, por për të ndërprerë procesin gjyqësor sepse ai nuk ishte i qasshëm për gjyqin, pas ekzratimit të tij nga Serbia në muajin mars, lënda e tij u nda nga lënda e të akuzuarve të tjerë në rastin spion. Seanca e ardhshme gjyqësore është caktuar për 27 shtator. E pas marrjes në kompetencë dhe pas prolongimit disa mëjor sot në gjykatën e apelit në Shkup, filloi seanca gjyqësore për rastin spion. Nga prokuroria publike speciale në gjykatë u paraqiten prokurorët Elizabeta Josifovska dhe Lencë Ristoska, të cilët duhet ta kumtojnë qëndrimin e prokurisë speciale në lidhje me ankesat e të përmendurve. 4 orë ju deshën gjyqtarit raportues nga gjykata apelit në Shkup për të lexuar 1060 faqe në seancën gjyqësore ku i prezantoi ankesat pas gjykimit të 90 akuzuarve në rastin spion. Pas marrjes së rastit në kompetencë nga prokuroria publike speciale dhe pas shtyrjes disa mujore, sot në gjykatën e apelit filloi seanca publike gjyqësore për rastin spion. Mbrojtja pret që vendimi të shfuqizohet sepse siç deklaroi avokati Zvonko Davidovic, është shkelur e drejta e mbrojtjes kurse prokuroria si dëshmi të besueshme ka paraqitur dokumente të cilat janë të qasshme në internet. Se zhalev me konkretno eve i kevi kajam. U akuzuam ja konkretisht për rastin e Dineskit, ku përmes Marian Efremovit ka kontroluar njerëz në Maltezi. Kjo është ngjarje e cila është e lidhur me vëllain Aleksandar Malenkos për shkak të eliminacionit dhe po kërkohen të dhëna për atë njerëz nga agjencia e detektiveve pronarit të cilës është pikërisht Dineski. Përndryshe edhe pse në seancën publike gjyqësore erdhën edhe prokurorët special Elizabeta Josifovska dhe Lencë Ristovska për shkak të vëllimit të lëndës me gjas ato qëndrimet e prokurorisë publike speciale në lidhje me ankesat e të pandehurave do të paraqesin nesër në seancën e radhës. Në lëndën spion pas gjykimit të shkallës së parë të gjithë 19 të akuzuarit u shpallën fajtor dhe u dënuan me burg me kusht prej 1 deri në 15 vite.
Duke komentuar hulumtimet e sektorit jo qeveritar për besueshmërinë e qytetarëve ndaj policisë, ish-ministri Brendshëm Oliver Spasovski, i cili përmendet përsëri si kandidat për postën e një njeriu të parë të Ministrisë së Punëve të Brendshme në qeverinë kalimtare, tha se vetëm nëpërmjet departizimit dhe profesionalizimit mundet të arrijen efekte pozitive dhe të rikthehet besimi i qytetarëve. Sipas Ivanovskit, anketat tregojnë se qytetarët kanë besim te policia e shtetit, por të njëjtat gjithashtu konsiderojnë se në mas të madhe është e partizuar. Është interesante se qytetarët e Republikës së Maqedonisë i japin mbështetje policisë, por megjithatë, gjithashtu konsiderojmë se policia është tepër e partizuar dhe se punon shumë në interes të individave, funksionarëve të lartë të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe të pushtetit. Më tutje, ata konsiderojnë se ka një nivel shumë të ulët të profesionalizmit dhe se mes tyre ekziston një nivel i lartë i korrupsionit. Perceptimi i këtill është i ngjashëm edhe me organet e tjera shtetërore. Oda ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore kërkoi masa konkrete nga qeveria për rimëkëmbjen e bizneseve që u prekën nga kjo katastrofë natyrore. Kryetari i saj Nebi Hoxha tha se nga vërshimet e 6 gushtit pësuan dëm rreth 380 kompani në rrethinën e Shkupit. Qeveria nuk ka përfshirë bizneset në raportin për vlerësimin e dëmeve të shkaktuara nga vërshimet e 6 gushtit në rajonin e Shkupit. Këtë e theksuan nga Oda Ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore. Ndërsa si pas kryetarit të saj Nebi Hoxha, 380 biznese janë dëmtuar nga vërshimet, ndërsa dëmet e vlerësuara deri tani janë afër 7 milion euro. Nga më pak se 10% e kompanive të anketuara, dëmet materiale janë mbi 7 milion euro. Në emër të tatimit, mbi vlerën e shtuar rreth 1.5 milion, kurse në emër të tatimeve dhe doganës, sa akcizave pothuajse 1.3 milion. Oda ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore propozon masa konkrete që duhet të merren nga qeveria për zvoglimin e dëmeve të pronarëve të bizneseve. Oda ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore ankohet se komisionet qeveritare për vlerësimin e dëmeve nga vërshimet nuk kanë përfshirë bizneset. Në vendim qeveritar nuk përfshihen bizneset në verifikimin e dëmeve të shkaktuara nga fatkesia elementare. Ne shpresojmë se sot me dërgimin e masave edhe njëherë në mënyrë zyrtare deri tek qeveria, që qeveria pa marrë parasysh se që nga nesër mund të jetë qeveri teknike, ne në mënyrë aktive shpresojmë që ata të përgjigjen pozitivisht dhe që javën e ardhshme të delet në teren që të verifikohen dëmet e kompanive të cilët janë të ndëmtuara. Njëra ndër kompani që ka pasur dëm më së shumti nga vërshimet është S-Market Qendra, pasi 2000 metra katror të hapësirës së saj janë vërshuar nga uji. Përfaqësues i kësaj kompanie Ramadan Ferati thotë se dëmi që kanë pësuar vlerësohet në mbi 1.8 milion euro. Kompania jonë është një ndër kompani me që ka dëmi më të madhe. Materiale kemi afër 60 punësuesve. Edhe kërkojmë prej qeverisë që të na ndalen ndihmë. Nuk mundim për një vjet ose dy vjet me ardhmë formës sigur kina qenë. Edhe ajo është arsia që fillim të merret vendimi i qeverisë na trajtojë. Oda ekonomike e Maqedonisë Veriperëndimore shpreh shqetësimin se nga dëmet e mëdha nga vërshimet, shumica e kompanive janë para falimentimit, pasi që ato janë paralizuar me aktivitetet e tyre. Viti i ri shkollor filloi edhe në vend banimet që u përfshin në vërshimet e 6 gushtit. Në shkollën fillore 25 maj në Hasanbeg, gati të gjithë cënësit i janë kthyer bankave, përveç 10 prej tyre, të cilët për shkak të dëmeve në shtëpitë e tyre janë shpërngulur në shkolla tjera. Drejtoria e shkollës thotë se janë siguruar materialet shkollore për të gjithë nxënësit. Shkollës 25 maj në Hasanbeg i u kthye gjallëria me fillimin e vitit të ri shkollor. Edhe pse ishte përfshirë nga vërshimet, procesi mësimor filloi në kushte normale. Por mësuesja Ibe Mustafa thotë se fëmijët ende nuk kanë haruar ndodhitë e muajit gusht. Shifesh në fytyrat e tyre që ka prekur ajo stuhi, pikëllimi,
tërheqje anash, shihesht të fëmijë tjerë që janë në lagje që ishin më të disponuar, e këshin pritur me padurim ditën e sotme, kështu që të ta danë nga dalë u qetsua gjendje e tyre. Zënësi thonë se janë të gëzuar pasi që janë këthyër në bankat shkollore. Ata janë pajisur me të gjitha materialet shkollore të siguruara nga Ministria Arsimit dhe Organizatat Humanitare. Kisha libra, fletore, lapsa, vojica. A u gëzova, ki pasë në shpetë e lapsa? Ja. A u gëzove tash që ti kanë dalë? Po. Nga 1438 nxënës të kësaj shkolle, vetëm 10 prej tyre nuk do të ndjekin mësimin në këtë shkollë për shkak të dëmeve që kanë pësuar në shtëpitë e tyre. Drejtori i shkollës Fadil Murtezani thotë se dy ditë para fillimit të vitit shkollor ka telefonuar familjet për t'i siguruar që fëmijët e tyre mund të vinë në shkollë. Nuk ka rrezik, dezinfektimin e kemi bërë me kohë, dezinfektimin e kemi bërë me kohë, si edhe neve kemi bërë vetë me punëtorë të mirë dezinfektimin, por edhe nga organet shtetërore është bërë dezinfektimi i dy ditë shkollave dhe nuk kemi kurrë fare problemi për sëmundje të ndryshme të nxënësve. Mësimi ka filluar edhe në shkollën periferike që është Dege shkollës 25 maj, e cila ishte dëmtuar nga vërshimet. Kryetari i komunës së Gazibabës Toni Trajkovski thotë se edhe kjo shkollë është kthyer normalitetit. Do pret edhe në edhe. Para një jave këtu ka qenë një deponi e egër dhe arritëm që atë komplet të pastrojmë dhe është dezinfektuar gjithë hapësira me ndimin e Ministrisë së Ekologjisë. Arritëm të bëjmë fush multifunksionale. Ndërkohë prindërit e nxënësve përveç materialeve shkollore kanë thënë se për ta duhet edhe veshmbathje dhe gjësende tjera për shkak të dëmeve që kanë pësuar në shtëpitë e tyre nga vërshimet. Nxënësit e gjimnazit Kiril Pejqinovic në Tetov prej nesër do të fillojnë mësimin në objektin qendror të gjimnazit. Kjo vendos pas takimit midis kryetarës së komunës Teut Arifi dhe këshillit të prindërve dhe profesorëve, pasi që gjimnazistët ditën e parë të vitit shkollor e nisën me marsh protestues për shkak të kushteve të këqija në objektin ku kanë ndjekur procesin mësimor. Me protesta e nisën ditën e parë të shkollës nxënësit Maqedonas të gjimnazit të Tetovës, Kiril Pejqinovic. Ata kërkojnë kushte më të mira për ndjekjen e mësimit dhe kthimin në objektin e gjimnazit AM, pasi që para dy viteve ishin larguar nga aty dhe ishin vendosur në hapësirat Universitetit të Punëtorëve në Tetovë. Protestojmë sepse nuk kemi kushte elementare për mësim në gjuhën maqedonase. S'kena as hapësirë të mjaftueshme. Të vogla janë klasat. Nuk kemi fare kushte. Para mendo, nuk kemi as nxemje. Do presim që të na ndërtohet një objekt tek gjimnazi kryesor në Tetovë, që të mundemi edhe ne të mësojmë. Por pas kërkesave të tyre në takimin që më vonë u zhvillua mes kryetarës së komunës Teut Arifi dhe këshillit të prindërve dhe profesorëve të nxënësve Maqedonas, u arrit marrëveshje që nxënësit të kthehen në objektin qendror të gjimnazit. Kryetarja Teut Arifi tha se kjo është një problem i trashëguar nga pushteti lokal paraprak, ndërsa tani po e fajson qeverinë se nuk ju ka përgjigjur kërkesave të komunës që i kishte parashtruar paraprakisht. Është një problem të cilin ne si administrate kemi trashëguar, meqense këta nxënës me dëshirën e tyre dhe të prindve të tyre në fakt janë larguar nga procesi mësimor, dhe në fakt kjo është treguar, do me thënë që ka qenë e gabuar. Komune e Tetovës që moti ka dhënë një propozim në këtë drejtim e cila ka ngecur diku në tek autoritetet qeveritare dhe shpresoj që këto autoritete, duke pasur parasysh faktin që duhet hapësirë për nxënësit të mësojnë, do të bëjnë zgjedhje dhe do të bëjnë zgjerimin e duhur dhe investimin e duhur infrastrukturor për këtë çështje. Drejtoria e gjimnazit ka thënë se procesi mësimor të organizohet në tre ndërime deri në zgjedhjen përfundimtare të këtij problemi përmes zgjerimit të objektit dhe përmirësimit të kushteve. E sot në komunën e Sarajt është lëshuar në përdorim shkolla e re mesme. Shkolla ka si përfaqe prej 4405 metra katror, nërsa mësimi zhvillohet në 12 klasa, 4 kabinete, nërsa ka dhe salë sportive, një dhomë leximi dhe një bibliotek. Në ceremonin e hapjes së shkollës morën pjesë Ministri i Arsimit dhe Shkencës, Pishtar Lutfiu, kryetarët e Shkupit dhe Sarajt Kose Trajanovski dhe Beki Murati, si dhe lideri BDI-s Ali Ahmeti.
Tani më është java e tretë që të punësuarit e shkritorës MZT protestojnë para kuvendit. Punëtorët ankohen për shkak të rrogave të papaguara dhe kontributeve nga shtatori vitit të kaluar, por edhe për shkak të kushteve të këqija për punë. Rreth 100 të punësuar nga shkritoria MZT edhe sot dolën para kuvendit duke kërkuar që të paguhen rrogat për 7-8 muaj të kaluara, kurse disa nga ata kërkuan edhe pagat për një vit të tërë. Ata kërkuan nga institucionet përkatëse që të ndërmarrin masa për zgjidhjen e problemeve si dhe punën e paligjshme që bën kjo kompani, siç thon edhe kushtet e këqija për punë. Protestojmë bara me pravda. Plati pritoresin e plati më. Protestojmë, kërkojmë drejtësi, kontributet e papaguara nga shtatori i vitit 2015, domethënë kontributet për sigurim shëndetësor. Protestojmë për bukë sepse kemi punuar. Shkojmë në punë ndrimi i parë, i dytë, i tretë, të shtunën të diellën, ku të nuk dihet kush hanë e kush pin. Si donin ata punonim ne? Sigurimi shëndetësor na e ndërprin që nga shtatori i vitit të kaluar. Standardet për punë janë mbi çdo nivel, domethënë të ndotjes. Të vënë 21 siguroi vidoi incizimin atë cilat shihen se në çfarë kushte punohet në shkritoren MZT. Kryetari i sindikatës Lukça Çekalovic thotë se edhe pse janë paraqitur në inspektoriatet përkatëse në drejtorinë të hyrave publike, prokurorët publik si dhe policinë financiare, deri më tani nuk kanë marrë asnjë përgjigje nga këto institucione. Ai shtoi se këto 180 të punësuar do të vazhdojnë të protestojnë për çdo ditë deri në përmbushje të kërkesave të tyre. Treta nedelja kako protestiramo od 11. avgust. Java e tretë që protestojmë, nga 11 gusht i filluam në hapësirat e shitorës MZT. Në drejtëria nuk dolen me informata rreth zgjedhjes së problemit dhe vazhduam të protestojmë para të gjitha institucioneve si qanë inspekcionet përkatëse. Nga aty nuk kemi marrë asnjë përgjigje për zgjidhjet e problemeve dhe që atëherë kemi filluar të dalim të protestojmë para kuvendit dhe qeverisë. A i konsideran se drejtoria të hyrave publike nuk duhet të lejoj që punëtorëve në Maqedoni të mos u paguen kontributet për sigurim pensionali dhe shëndetësor, pasi që deri më tani ajo është toleruar. Drejtoresha e shkritores MZT sot për TV21 nuk deshti të prononcohet në lidhje me protestën, duke shtuar se kur të ketë zgjidhje do të informohet opinioni. Nga kompania deri më tani kanë deklaruar se nuk kanë të ardhurat që të paguen rrogat punëtorëve sepse gjirollogaria e tyre është bllokuar për shkak të borxheve ndaj kompanive tjera. Protesta për demarkacionin në Prishtinë. S'ka kushte për votim, qeveria tërheq ligjin. Rreth 1000 emigrantë zbarkojnë në Itali. Ushtria spanjolle i shpëtoi në brigjet e Libisë. Kandidati republikan sërish me ide unike. Trump, murin e kufirit do ta financojë Meksika. Përforcohet Shkëndija, ku Qezin prezantojnë 3 futbollistë nga Argentina. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka tërhequr projekt ligjin për demarkacionin me Malin e Zi, i cili ishte paraqitur të votojë sot, duke theksuar se tërheqja e ligjit nuk nënkupton rishikim ose rinegocim të marrëveshjes. Opozita tha se këtë tërheqje të projekt ligjit e konsideron votim kundër demarkacionit me Malin e Zi. Kryeministri Isa Mustafa doli në foltore për të kumtuar se qeveria e ka tërhequr çështjen e ratifikimit të marrëveshjes mbi demarkacionin e kufirit me Malin e Zi nga rendi i ditës së seancës së sotme. Sot nuk janë rrethonat dhe nuk është situata në cilën duhet trajtojmë dhe të votojmë ligjin për ratifikimin e marrëveshjes me Malin e Zi. Konsideroj se qeveria e tërhesë sot këtë ligj nga renditës dhe nga procedura kuvendore, do të mundohemi që ndërkohë të arrijmë një bashkë bisedim, konsideroj që nuk është në regull që për këtë ligj të diskutojmë dhe të trajtojmë situatën kur kemi edhe presionit të deputetëve kërcënime, në situatën kur një grup parlamentar e kushëzon votimin e këtij ligji me koncesione, dhe nuk dëshirojmë që të bëjmë asnjë koncesion. Pavarësisht se pas kësaj kryeministri lëshoi sallën e kuvendit, opozita kërkoi shpjegime nga Mustafa për tërheqjen e këtij projekt ligji nga rendi i ditës, sidomos duke pasur parasysh se numri i pranishëm i deputetëve është i mjaftueshëm për të proceduar. E kemë konstatuar marrëveshjen që nuk është drejta dhe nuk është e saktë.
Liderin ISMS, Fatmi Limaj, mohoj arsyetimet e kryeministrit duke thënë se projekt ligji për demarkacionin u tërhosh për shkak se koalicioni nuk i ka votat për ta miratuar. Nuk i keni votat. Nuk i keni votat për ta vetuar demarkacionin. Ne barabonet se në gjeni, nuk i kemi, jo për shkak i zësër, që s'kina dhe në të votet e për efekt të Kosovës. Edhe për poshtë asë që përshën të asë që të nuk i kemi votat, se se e kemi bashkani. Nuk ka një nuk ka të i të votet e për efekt të Kosovës. Ne kemi nevoj, kemi nevoj, që edhe po, që e nevoj për të mbizë për qëtë, për të këtë dilemë. Dhe nuk ka të voj me rranë qërës. Shefi grupit parlamentar të vetëvendosjes Glau Konjuca pati vlerësime dhe madje edhe falënderime për dështimin e seancës së sotme, sa i përket ratifikimit të marrëveshjes për demarkacionin me Malin e Zi. Fakturin e kohës që të pata për të rishon, jetë deputetet e vjetë e përës dhe të për të përës. Me qëllim po i vendosi ata për para se mi falënderu opozitën, se ata ka posë ma pështirë senatë. Për arsye se me qenë deputetin dhe dëkërë, dhe dhe me kundushtu dhe mos të ubim të rysnisë dhe presionin, është më kolaj se me qenë opozim. Dhe dhe mi shprejtë ndime të tua shëndeshme. Dhe dhe për dëkërë për shanë. Pra e të alendrej, jo se asloni me shokë e me shoqe, edhe nga e hasloni me shokë të dëkërë. Në përkraje të kryeministri, doli kolegu nga partia e tij Ismet Beqiri. Dhe jo të kuseduit të tërveqet projekt ligji, nga të që të rrëmime në dhune, dhe ajo që për me është rëndësi, që dhe këto në dhëtë të time që të abuzohet me fjore në gjëtë, para që të vremë në grupeve, është vetëm vartemi një matë demagogjie. Kuvendi me këtë seancë përmbylli sesionin pranveror për të kthyer me seancat e sesionit vjeshtor. Më njerë pas vendimit të qeverisë Kosovës për të tërhequr nga rendi ditës ratifikimin e demarkacionit me Malin e Zi, aktivistët dhe mbështetës e televizijës vetëvendosje të tëbuar para kuvendit kanë filluar të duar trokasin duke e shënuar këtë si një fitore të tyre jashtë ndërtesës së kuvendit për 5 orë protestuan mijëra qytetarë në organizim televizijës vetëvendosje për të kundërshtuar këtë marrëveshje. Protesta e tyre ishte e qetë ndërsa protestuesit e cilësuan si fitore të tyre që nuk u votua për demarkacionin. Pas përfundimit të seancës së Kuvendit të Kosovës, protestës ju bashkuan edhe deputetët e televizijës vetëvendosje, të cilët u pritën me duar trokitje e brokëritje nga protestuesit. Kryetari i televizijës vetëvendosje Visari Meri tha se rezistenca e qytetarëve dhe deputetëve të kësaj televizie e ndali ratifikimin e marrëveshjes për vijën kufitare me Malin e Zi. Nën kryetari i televizijës vetëvendosje Dardan Sediu ndërkaq vlerësoi se fitoria më e madhe do të arrihet siç tha ai kur të rrëzohet qeveria. Protestuesit e mbledhur ishin të vendosur që të mos lejojnë që marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi të kalojnë në kuvendin e Kosovës. Donald Trump nuk heq dorë nga idetë e tij jo konvencionale, edhe pse zgjedhjet në Amerikë dita ditës po ofrohen. Kandidati republikan për shtëpinë e bardhë është takuar me presidentin e Meksikës Enrique Peña Nieto, kurse pas takimit në një miting në Arizona ka pohuar se Meksika do të financojë murin me të cilën ai planifikon të rrethoj kufirin me këtë shtet. Nëse keni menduar se idetë për ndërtimin e një muri me tulla në kufirin ndërmjet Meksikës dhe Shteteve të Bashkuara janë muhabetet që Trumpi ka përdorë në fillim të fushatës së tij për vëmendje mediale, duhet ta rimendoni këtë. Kandidati i Partisë Republikane për president të Shteteve të Bashkuara të Amerikës në një takim paraelektoral në Arizona ka pohuar se do të ndërtojmë një mur të madh në kufirin tonë në jug dhe Meksika do të paguaj ndërtimin atij muri. Trump u bë edhe më radikal gjatë fjalimit, duke thënë se të gjithë që kanë hyrë ilegalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund t'i nënshtrohen deportimit, duke vazhduar kështu ta lë të hapur mundësinë e deportimit të miliona emigrantëve nga Amerika. Ai pohoi se do të krijojë një njësi të veçantë për deportim të njerëzve dhe se do të mbrojë të drejtat e hispanikëve dhe zezakëve duke deportuar ilegalet dhe duke u siguruar atyre vendet e punës. Fjalimet e këtilla të Trumpit zakonisht ngjallin shumë kundërthënie dhe reagime në mediat amerikane dhe në kampin e kundërshtarës së tij në zgjedhje kandidatës demokrate Hillary Clinton.
Ky fjalim në Arizona ishte i veçantë për shkak të faktit se u realizua vetëm disa orë pas takimit që Trump pati me presidentin e Meksikës Enrique Peña Nieto. Pas takimit Nieto ka pohuar se financimi i murit nuk ka qenë një prej temave dhe se Meksika nuk do të paguaj për ndërtimin e murit, mirë po ndërtimin e murit si zgjidhje për çështjen e migrimit ilegal, Trump e ka mbrojtur si ide edhe në Mexico City. Moherët ka pasur raste që për krahasit e Trumpit, kryesisht e racës e bardhë, klasës punëtore dhe shkollimit e ulët, kanë sulmuar fizikisht zezakët dhe hispanikët dhe kanë shkaktuar incidente tjera të dhunshme. Amerika dhe Kuba kanë vendosur ndërmjet vete lidhje ajrore komerciale pas më shumë se 50 vjetëve. Aeroplani i parë aterroi në aeroportin Santa Clara duke shënuar një tjetër hap drejt normalizimit të marrëdhënieve drejt këtyre dy shteteve. Aeroplani i kompanisë JetBlue me 120 veta në bord përfshirë sekretarin amerikan për transport Anthony Fox aterroi në Santa Clara të Kubës pas një fluturimi pa probleme nga Fort Lauderdale në Florida. Sekretari amerikan i transportit u prit nga zëvendës ministri i Kubës për transporte kurse udhëtarët patën rastin të jenë pjesë e fluturimit par komercial nga Shtetet e Bashkuara në Kubë. Pas më shumë se 50 vjetësh. Ta shetutje bëhet e ditur se nga Florida do të ketë fluturime 3 herë në javë për në Santa Clara, kurse që nga tetori do të ketë fluturime gjdo ditë. Së shpeti, pritet lejohon fluturime nga vendet tjera në Amerikë, por ende nuk është bërë qartë se kur do të fillojnë fluturimet për në krye qytetin Havana. Kuba dhe Shtetet e Bashkuara janë duke bërë përpjekje për normalizim të marrëdhënieve pas më shumë se 50 vjetëve armiqësi, kur në pushtet në Kubë erdhën komunistët në krye me Fidel Castron, të cilët kishin rrëzuar me revolucion nga pushteti Fulgencio Batistën, të përkrahun atko fuqishëm nga Amerikanët. Kthimi i fluturimeve komerciale është posaçërisht i rëndësishëm për shkak të mundësisë të takimit të familjeve të ndara me dekada dhe fillimit të zhvillimit të turizmit në Kubë, në kohën kur ky shtet ka probleme të rënda ekonomike. Mbi 1000 emigrant mbërritën në qytetin italian të Salernos, këtë të njëjtë pasi u shpëtuan nga marinasit spanjoll në brigjet e Libisë. Këto emigrant nuk arritën në destinacionin që kishin paramenduar, por me rëndësi për ta është që arritën gjallë. Pas 20 ditëve lëndrim ato u shpëtuan sot nga marinësa spanjoll në brigjet e Libisë. Emigrantët u shpëtuan nga fregatë Renia Sofia, ndërsa Ministria Spanjolle e Mbrojtjesa se 914 nga 1.028 njerës të shpëtuar ishin bura, 112 gra dhe 12 të tjerë ishin fëmi. Si pas Ministri Spanjolle të Mbrojtjes, Renia Sofia ka shpëtuar një total prej 3.323 emigrantëve që nga 24 maj këti viti. Emigrantët me njerë u morën në kontrolën nga ekipet mjekësore, si dhe atyre që kishin nevojë u dha ndihma e parë nga ana aktivisteve të kryqit të kuqë. Si mbas organizatës ndërkombëtare për migrim, 14.000 emigrant janë shpëtuar që nga i djele e kajuar në brigjit e Libis. Emigrantet janë duke u sjell në portet të ndryshme të Italis. Si pas Komisionit të lartë të OKB-s për refugjat, që nga 28 gushti këti viti, 105.000 emigrant kanë bëritur në Itali nga deti, ndërsa më shumë se 3.000 kanë vdekur duke u përpjekur që të mbërin. Shkëndijet e Tovës ka angazhuar tre futbolistë nga Argentina duke përforcuar skuadrën në të gjitha repartet. Mbrojtësi Parino u zyrtarizua prej më parë, ndërsa kanë firmosur edhe me bashkombasit e ti Menendez, që luan si mbrojtës, si majt, dhe qëndër sulmues si Haberkorn. Të tre futbolistët janë shprehur të lumtur për ardhjen e tyre në të Tovë dhe kanë deklaruar se mezi po presin të dalin në fush me fanellën kuqezi. Paralel me ta, drejtuesit e klubit kanë firmosur kontrata profesionale dhe me talentet e shkollës së futbollit Arbin Zeynullain, Shefit Shefitin dhe me Enis Fazlagic. Çafkov dorhiqet, Andonov për një ditë ministër. Nesër votohet qeveria, LSDM do vendos për ministrat. Nisi viti i ri shkollor, problemet të trashëguara, më keq shkollat nga zonat e vërshuara. 380 kompani të dëmtuara nga vërshimet, oda ekonomike, qeveria nuk ka vlerësuar dëmet e tyre. Anulohet gjykimi për Bozhinovskin, gazetarët kërkojnë rastin ta merë prokuria publike speciale.
magazinën informative 21 Live News, pas pak në emisionin 10 minuta, do të mund të ndisht një intervjistën me Cvetin Cilmanov nga trupi Ad Hoc. Shikim të gëndshëm.